Pas pak, a beson se do ta fitoj festivalin e RTS-s Neki Emra. Me kë po vjen në bashkëpunim në oraj strefe. Urime dhe u trashigofshin çifti më Elina Estrade, ne vazhdojmë tutje me një tjetër material i cili ka të bëjë me një person shumë të veçantë, e cila nuk shfaqet shumë shpesh në ekran, mirë po puna dhe posaçërisht duart e saj bëjnë mrekulli në fytyra të shumë fytyrave publike. E kam fjallën për grimerën e një shqiptare tashme dhe ndërkomtare Selma, e cila vjen sonte në prive, për të nasëqaruar më shumë udhtimin e saj në Los Angeles, me një ftesë speciale që është bërë, gjithashtu edhe për produktet e saj më të reja në treg. E ndjekim bashkë në vazhdem. E pas gjithë saj fshihet pikrish ky person. Grimerja më njohur shqiptare Selma është ndoshta personi më i komentuar në rreth në shoqërisë së femrave, por pak kush di për të, më shumë se që ajo e lejon të flasë. Prive kësaj radhi u sjell me kap artiste në një tjetër dimenzion. E zhvendosur tashë ca muaj në Arbri në lokacion e ri të saj, na priti për të na treguar ekskluzivisht për punën, jetën, produktet dhe udhëtimet e saj të fundit në Hollywood, si e ftuar speciale e një ndër gjimereve më të famshme në botë, Anastasia Beverly Hills. Selma me, apo pa dëshirë, është pikërisht ajo që mbi vete bartë shumë përgjegjësi për popullin që e duan punën e saj, për të cilin trendet dhe ndjekin muzat e punës së saj. Në shumë të një rasteve, kur nuk e kom pas këtë statë këtu ku jam para disa viteve, jom një shumë me ma pak obligime, kom pas kohë për shumë sene. Ta është koha është ngushtu, gjithdo minut po më do këtë që pe hupe për përgjithsin që e ndjej ndaj klientave, ndaj punës që e kom, ndaj stafit, ndaj prezentimeve skenike që i kom one për vete, one ndaj të tjerve. Investimi është shumë më i madh që tash në këtë moment në produkte. Me sjell, me hec në kohë me krijt botën. Kjo punë i shtoi shumë përgjegjësi, sa më popularizuar, aq më shumë dëshirë për të krijuar brendin personal. Ndoshta aq më e zënë edhe me shumë pak kohë për jetën e saj, familjen, bashkëshortin e fëmijët. Në moshën e re, kur kom fillu me punu këtë punë, nuk kom pas shumë kohë për më marrë me jetën personale, se kom qenë shumë e lirë përveç shkollës. Tash, të punu gjdo vjetë e shumë e ma shumë e përgjithsima të mdhaja, e kom kriju një stabilitet të punë që më ka siguru mu liru prej punëve edhe mu përkushtu ma shumë dhe i familjes, për dalim për viteve kur unë nësë kom pas fëmi dhe kur së kom qenë e martume. Kështu që aja përgjithsi që e komunë ndaj krejt që të në njerëzve që na e besojnë puna neve si kompani, mu më bënë që edhe kur jam unë në shpe me punu online, me trajnu vetën edhe stafin për me qenë këtu ku jemi. Puna e saj ka vërtetuar që ditë bëjmë më të mirën, këtë se themi vetëm ne, por faqet më të mëdha botërore që ndjekin dhe shpërndajnë profilin nën emrin e saj gjithandej. Ofrimi produkteve të markave të njohura me të vetmin qëllim për të promovuar përmes saj brendet e tyre tregon rëndësinë që ka në botën e grimit. Kjo e bëri që të jetë ndjekur në rrjetet sociale nga afro 1 milion njerëz. Ndodh që kom punu rreth 12 orë për rrjetet sociale në zyrën time me 2-3 kolegët e mia rreth 2 viteve. Edhe kena mri me afru të 1 milion, që po nuk të me thonë kjo që është për mu shumë big deal, se se ti mund është me meqë aty ku jemi 1 milion followers edhe mësë me punu kur gjë eqë, po duhet kur nuk ngopna me pak, kom qef shumë e ma shumë me arrit në punë, me tregu vlera, me tregu kush je realisht, jo me follower sa me tregu kush jete. Tashmë e dim që puna e saj është kryesisht me fytyra publike që duan gjithmonë diçka të re. Trende të papara, ide të ndryshme, e me teke që vështirë se mund t'i arrit kuptoj çdo njeri. Selma, në këtë rast, ja del. Bagazhi të cilin e kam edhe puna e pandalshme prej mesi Selm edhe prej stafit tëm,
cilin konstant çdo 3 deri 4 muaj e trajnoj, që ka të marrone frym 3 kur shkoj për veti mu trajnu jashtë shtetit, atë qa trend e paraqes edhe të staf jem, ku prej qasaj një hurijës tonë që na i kemi edhe që e sjellim këto, në rjetët sociale, shumica e njerëzve të cilët janë të interesuar për neve që na përcjellin, e dinë se çka është trendi, ku jam unë edhe ku është grimeri i Rihanës. Nuk po thëmë që jo ma e mirë ose diçka, po së paku me produkte edhe me stil, jemi aty dykon. Dikur kishte një studio më të vogël, një ambient të ngrohtë, ndërsa sot biznesi i saj është zgjeruar dhe nuk është gjithçka brenda këtij lokali. Grimeria ka arritur të krijojë edhe linjën e saj të buzëkuqshme me një cilësi super të lartë, i bazuar i gjithë në bioprodukte, njëkohësisht edhe çerpekët për raste të ndryshme. Sa i përket gjevapës për produkte, po mundëm ju jetë se jena jashtë të zonët. Jena në punim të platformës online për kredit botës, so është kërkesa shumë e madhe në kredit botën. Normalisht, cili biznes është si biznes i ri edhe platforma e online. Ly për kushtim shumë të madhë. Jumë të punu unë drejtim, unë me shumë vejta staf. Edhe po shpresoj që shumë shpejt kam u lancu edhe në krejt botës, është kërkesa e jashtëzakonshme. Tani edhe për buzëkuqe do të ketë një linë të re, përveç Selma Lip Matte do të prodhoj edhe një linë me shkëlqim e që për klientët do të jetë në dispozicion në fillim të vitit 2017. Me kohën do të ketë edhe të tjera produkte pranë klientëve të saj. Produktet kanë marrë një hof shumë të madh në momentin kur unë kam bërë para lajmërimin. Po testimi të në UBO është shumë primare që testimi të në fabriku bo në njerë gjion kafsh, si shumë fabrika tjera të make-up që i bojnë testimet në kafsh. Kam përmbajtjet avokados, vajit avokados dhe vitaminës E, është matë e cila nuk i tham boost. Që kjo është shumë e rëndësishme për mu, personalisht dhe për klientat e mi. 90% të klientave, si vjetë, i kemi bo me produktet e mija. Ku edhe ka qenë për parësia që se gjitho i dyti, i treti klientë ka kërku me pas me ble produktin tonë. Selma muajin e kaluar mori ftesën nga Anastasia Beverly Hills, një ndër brendet e grimit botërorë që të jetë pjesë e partit më të madhë për Halloween në Hollywood. Në momentin e ftesës për Halloween party, private party të Anastasias, nuk më kalon shumë për shtypje ftesa, me të regu kështu drejtë, po kur kom bisedu me disa meq, më kanë thonë që është do mos dashme me shku. Se unë në përgjithësi Halloween party nuk i ndjeki, e ndjeki punën për me punu për Halloween, po jo me që nëmë prezent dikon. Edhe vendosëm me shku, në momentu kër kena shku atje ka qenë, nuk e di që shu parajsa, veç si, është paspjegush me hyrja, para hymja, procedura për me i dyre të partë të ndeja, ka qenë jashtëzakonisht e mirë, që kom ujtë me pa veqën filma. Aty e kom pa që ka qenë domosdoshme prania jeme, me pa diçka më shumë se sa që kena pa në Evropë. Këtu ishin edhe kontaktet e para të drejtë për drejta me Selmës dhe top grimerve anë mban botës. Një gjë është e sigurt, Selma po arrin që përmes punës së palëshme shumë vjeçare të tregoj që edhe Kosova ka mundësinë e krijimit të produkteve kualitative e që të mund të përdorë e gjithë bota. Ndërkaq, ky është vetëm fillimi.